Mirë mëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Pensionet, emrat që marrin shtesën e re, lista e Institutit Sigurimeve Shoqërore. Instituti i Sigurimeve Shoqërore miratoi listën e re të pensionistëve që marrin deri në 5000 lekë shtesë pensioni. Tabelat me minatorët, metalurgët dhe naftotarët. Miratohen 244 emrat që dalin në kemp. Nuk ndalin vrasjet. Burri masakron gruan me sopat dhe vetvaret. Vllai e vrau motrën për lekët e bigjozit. Çfarë fshihet pas vrasjes në Shkodër? Zbardhet si babai i mori armën vajzës për vrasjen në Tiranë. Ndihem e turpëruar. Këshilli lart gjyqësor e pezullon. Gjyqtarja e videos u bëra kok turku. Dje seansa. Berisha non grata bëhet çështje edhe në Washington. Debati i plot mes Blinken dhe kongresmenit republikan. Kush është republikani që kërkoi të dhëna për Berishën? Takimet me Cakain para pandemisë. Ja si u përgjigj Blinken për rolin e Soros. Intervista, zgjedhjet, Shehaj tregon pse opozita i humbi, ja katër ndryshimet që i duen Partisë Demokratike. Takimet, pas Erdogan, Rama vizit tek Orban, sot në Sofje. Deputetët e dënuar nga populli përjashtojnë gazetarët nga kuvendi, emrat. Një opinion nga mentor Nazarko mban titullin Kosovë Greqi dhe Turqia apo Serbia në mes. Nga Eduard Zaloshnja, kufiri kritik për rotacionin, 50% pjesëmarrje. Nga doktor Arjan Starova, analize munguar e opozitës son, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, nuk dorëzohemi, Basha, dora e Ramës për bashkëpunim e mbushur me helm. Masakra zgjedhore nuk do të njihet, vota shkoj deri 300 euro. Kreu i Partisë Demokratike, 25 prilli është dite një fatkeqësie kombëtare, dite e vdekjes klinike të demokracisë. Ankimimet e 25 prillit, Partia Demokratike kërkon përjashtimin e 7 prej 8 gjyqtarve të kolegjit. Negociatat, Rama nis turin e lobimit para samitit europian. Në Budapest, për bashkëpunimin e ekonomi, shëndetësi dhe arsim. Kryeministri në Hungari dhe Bulgari, kthehet pak para votimit të raportit për shkarkimin e Metës. Debati, çështja Berisha në shtëpinë e bardhë, kongresmeni i kërkon llogari Blinken. Nga Eduard Zaloshnja bëtohet opinioni ditës me titull Kufiri kritik për rotacionin, 50% pjesëmarrje. Nga Dardan Malaj, 13 qershori i Bashës, betejë për shishen e qumshtit pas derës së Ramës. Rrëfimi, vrau motrën në shtëpi. Fabian Vuka pranon krimin. Gjithçka nisi për ndrimin e mobiljeve 4000 euro. Publikimi testit të gjuhë letërsisë. Ministria, autori do të kallëzohet penalisht, kallëzojmë autorin. Pensionistët, lista e re me emrat që do të përfitojnë pension suplementar. Ligji i ri, cilat janë llojet e përfitimeve, kategoritë që do të marrin më shumë para, shtesa që do të marrin të moshuarit sipas zonave të banimit. Dëmshpërblimet, ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 4250 përfituesve. Nga Luan Rama bëtohet artikulli Edi Hila u dhëton si një pinjoll i Erazmit, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, shqiptarët në emigracion, por rezultojnë votues në Shqipëri. Edhe pse kanë kaluar mbi 40 ditë nga zgjedhjet, ende nuk është publikuar lista se kush ka votuar në 25 prill. Identifikimi elektronik nuk i pengon dhe qytetarët të votonin disa herë me të njëjtat shenja gishtash, çka të bën të besosh deklaratat e shumë emigrantëve, të cilët edhe pse nuk erdhën për zgjedhjet, figurojnë votues në zonat e tyre. Flasim për Telegraf, profesor Kristaq Kume, antar i Komisionit të Ankimimit dhe Sanksioneve Ledjo Braho dhe eksperti zgjedhor Hysen Osmanej. Mbi 97.000 persona dalin të papunë. Zgjedhjet mbaruan, varfëria u shtua, shqiptarët duan të ikin. Sipas Instat, nga Shqipëria në 8 vite janë larguar 360.000 qytetarë, ku 76% nga papunësia, 60% nga varfëria, ku mbi 33% të papunëve janë të rinj.
nga 97.000 të papunë që dolën deri në marsin e 2021-shit, vetëm për 15% të tyre ka hapësira për punësim. Nga Gëzim Tushe, sociolog, botohet opinioni Shqipëria, një spital psikiatrik. Nga doktor Erion Dasho, hyrja pa tampone të huajve katastrofë. Instituti Studimeve Politike, vendimi bunkerizimit të kuvendit nga deputet pa mandat nuk garanton të drejtën e informimit. Debati në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kongresmeni Liz Zeldin vë në vështirësi sekretarin e shtetit Blinken për çështjen non grata të Berishës. Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin. Ndroi jetë ambasadori James Perdue, një kontribues i vyer i paqes dhe drejtësisë në Ballkanin Perëndimor. Komisar policie apo ushtar të krimit. Edhe pse qytetet kryesore si Vlora, Elbasani, Durrësi dhe Shkodra janë nështruar plotësisht krimi dhe bandave, drejtuesit e policive të këtyre qarqeve në vend të goditjes së kriminalëve janë kthyer në magazinë gëzojash dhe makinash të djegura. Miltjad Muçi, digitalizimi dhe shkatrimet në bregdet. Sociale, vendimet e Strasburgut për pronat kushtojnë 680 milion dollar. Tregtarët flaken nga akset nacionale, një muaj pasi morën votat e zgjedhjeve parlamentare. Fletë Bujar Kapexhiu, nderi i kombit. Jap se dy filmat që realizua me skenarist Bashkim Sheun, djalin e ish kryeministrit, nuk i shpëtuan censurës. Filmi parë i animuar në Shqipëri u shfaq në nëntor 1975. Mozaik dhe aktualitet, grupi i strukturuar diplomatik fundosi barkën e shqiptarve. Si po e shet rilindja detin te Greqia për interesa okulte. Lufta e Vlorës 1920 që rrëzoi perandorinë italiane në det. Nikola Sudar, përkthyesi dhe historiani mjeshtër i madh. Mjeksi, ja çfarë irriton stomakun e pacientëve. Analiza e gjakut për sëmundjet e mushkërive dhe syve janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, opozita jo të ankohet, por të revoltohet. Mbetet e çuditshme se si Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim u treguan të pazonja për të fituar pushtetin, u treguan të zgërlaqura për të mbrojtur votën dhe të friksuar për të përballur me Edi Ramën në shesh ditën e nesërme të datës 25 prill. Kur pan se si zgjedhja si pas tyre, u blen dhe u tjetërsuan. Basha dhe Kryemadhi, ndonse nuk flasin për momentin me njëri tjetrin, kanë nevojë të sqarojnë mbështetësit e tyre dhe popullin opozitar, se çdo bëhet me opozitën. Do kemi të njëjtën opozit, apo do tjetë e përçarë në dysh? Apo të kërkojmë popullit të nxjerrë vetë nga gjiri dhe shpirti revoltuar një opozit të re? Ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, vijoni ndjekjet e krimeve zgjedhore, shkelësit duhet të dënohen. Krime zgjedhore rrëzuan pa ditë e opozitës për 25 prillin. Partia Demokratike të përjashtohen 7 gjyqtarët e kolegjës zgjedhor. Takimet në Shkodër, Basha, masakra 25 prillit nuk do njihet. Dora e Ramës për bashkëpunim e mbushur me helm. Takimi në presidencë, Meta pret në takim Glau Konjufsën. Forcat politike të Kosovës të jenë të bashkuara. Futbolisti Myrto Uzuni udhuron fanellat e kampionit Ramës dhe Veliajt në Budapest. Zgjedhjet për kryetarin e ri Ali Behaj. Partia Demokratike jo e përçar, veç me Bashën do të mundim regjimin. Gara e 13 qershorit, Kadilli. Partia Demokratike të mos jetë më ajo që trashëgojmë nga Berisha apo Basha. Videot në TikTok. Këshilli lartgjyqësor e pezullon. Dorhiqet kryegjyqtarja si kryegjyqtarja e Elbasanit, Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, kapedani diskreditoi rënd figurën e gjyqtarit. Aksioni deri më 30 qershor, shembe në objektet pa leje në Ksamil dhe Velipoj, Hodaj, zero tolerancë. Pandemia shënohet viktima e parë nga COVID-19 për muajin qershor. Teatri Shëtitës Qajupi, sot Boeing Boeing, do të ullet në qytetin e Lezhës, komedi që nuk duhet humbur. Historiku, në këtë rubrik vazhdojnë të botohen shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Sot botohen shkrimi që së pari janë botuar me dizdatave 4 korik 2006 dhe 17 tetor të 2006-ës. Fatos Tarifa, sociologia globale, qytetari dhe të drejtat e ti. Marian Gryka, dilemat për monumentin e Azemit. Alma Gjikondi, nano në Havan, Berisha në Teheran.
Pascal Milo, përgjigje për Ismail Kadare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, Integrimi dhe Ekonomia. Edi Rama vizit në tre shtete, kthehet për shkarkimin e metës. Kryeministri Edi Rama pasi vizitoi Turqinë në takime zyrtare, është nisur dje drejt Hungarisë dhe Bullgarisë, ku do të diskutojë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si dhe për marrëveshjet ekonomike. Kreu i qeverisë pritet të rikthehet pak para mbajtjes së seancës parlamentare, ku pritet të votohet shkarkimi i presidentit të Republikës Ilir Meta. Shënimi i ditës është shkruar nga Platon Nesturi, mban titullin 30 akuza për Metën. Operacioni Bregdeti Ynë prishet ndërtimet informale në Ksamil dhe Velipoj. Në dy skajet e Bregdetit Shqiptar, Velipoj dhe Ksamil nisi dje paralelisht prishja e ndërtimeve pa leje. Aksioni Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit pritet të shtrihet në vijim në të gjithë vijën bregdetare. Zgjedhjet në Partinë Demokratike. Basha bëhet mjek. 25 prilli ishte arrest kardiak për shqiptarët. Një analizë nga Xhemal Ameti titullohet Milicia e kultit. Nga Elizabeth Brough, opinioni spionimi aleatëve është një akt normal dhe i zgjuar. Histori, grekët antik u zhdukën, ilirët mbijetuan, shkruan Eleni Kocaqi. Nga Erin Blackmore, viti 1939, Shën Luiz, Ania me Hebrejnë, si u refuzua të zbarkonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, ekskluzive, pjesa e tretë, meritat dhe gabimet e Enverit, rrëfimi Xhelil Gjonit, ish udhëheqësi komunist dhe roli i tij në 45 vitet e regjimit. A kishte kult të Enverit dhe kush e ushqeu atë, veçanërisht pas vdekjes? Pse Hoxha nuk donte bust të tij në Tiranë sa kohë ishte ende gjallë? Pse duhet ndarë çfarë i takon personalisht Enverit nga ajo që i takon kohës? Pse Partia Socialiste nuk e bëri në 12 qershorin e 1991-shit atë që bën komunistët e Bashkimit Sovjetik me Stalinin në Kongresin e 20? Blinken, Berisha i korruptuar. Informacionet janë të plota në Departamentin Amerikan të Shtetit. Përgjigjet e sekretarit të shtetit pas pyetjeve për ish presidentin shqiptar nga një kongresmen republikan. Ne shohim për te kufive. Provat janë në zyrat tona. Elbasani si Palermo, stereotipet negative. Letra ambasadorit italian në Dita dhe një reflektim mbi atë dhe dashurinë. Nga Bedri Islami, treni që po i ikën Bashës nga disa këshilltar të prapst. Nga Artan Duka, Partisë Demokratike më në fundi trokiti fati në derë. Vijojnë llogaritjet. Instituti i Sigurimeve Shoqërore shpall përfituesit e radhës që kanë gati pagesat suplementare. Emrat botohen në brendësi të gazetës Dita. Gazeta Sot, pas lobimeve të ish kreut të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, reagon ashpër Blinken. Berishën e kemi trajtuar si çdo zyrtar të korruptuar për te kufive. Departamenti Amerikan i Shtetit ka informacion të plot. Arriten rreziqet për Sali Berishën. Bullgaria kërkon të bëhet president në Bashkimin Evropian ndëshkimi personave të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndiset lufta për shkarkimin e Metës. Presidenti lobimet tek deputetët për të shmangur kapjen e 94 votave. Edi Rama vënë në rresht të vetët. Të gjitha institucionet mobilizohen për të ngritur kushtetusen para vendimit për Metën, nga organet e vetingut, te kuvendi dhe këshilli lartë gjyqësor. E gjithë Partia Demokratike mobilizohet rreth Lulzim Bashës. Degët dhe deputetët në krah të liderit demokrat, bie mbështetja për njerëzit e Sali Berishës. Lëvizja Socialiste për Integrim në krizë të thellë. Kandidatët e mbetur jashtë parlamentit nisin distancimin. Vetëm tre emra i mbetën besnik kryemadhit. Sulmet ndaj deputetëve dhe luftës antifashiste nacional shërimtare, kuvendi kërcënon me shkarkim Çelo Hoxhën dhe antarët e Institutit Studimeve të Krimeve të Komunizmit. Val kritikash në Komisionin e Ligjeve. Vlora si Palermo, ambasadori italian, stereotipi pa drejt dhe i vjetër, Palermoja i sotshëm është zhvillim urbanistik dhe qytet tepër i sigurt. Artan Maku, radio televizioni shqiptar i zhytur në monotoni dhe pa aftësi, po i njëjta struktur dhe i njëjti program.
Zbardhet lista, janë 135 naftëtarët, minatorët dhe metalurgët që do të përfitojnë rritje të pensionit. Instituti Sigurimeve Shoqërore publikon emrat në çdo qytet. Një koment nga Prenk Subleshi mban titullin Historia nuk mund të rishkruhet, ajo vetëm mund të pasurohet. Nga Pandeli Bardhi, bota na bën zbor, shteti qëndron spektator. Nga Besi Bekteshi, shoqëria protestuese, jam socialist e demokrat, vazhdon burimin e ujit të Enverit, janë tituj të faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Parodia e turit të kontestimit të Lulzim Bashës. Nga Komisioni Ankimimi të Sanksioneve te Kolegji, ja skandalet e jurizve të Partisë Demokratike. Fjala jurizve është vendosur në Thonjza. Shkarkimi, 30 akuzat për Ilir Metën, shantazh ndaj drejtësisë, provokoi incident diplomatik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rrezik për sigurinë dhe politikën e jashtme. Debati, sekretari Blinken fton kongresmenët amerikan të lexojnë dosjen e Sali Berishës në Departamentin e Shtetit, për të njohur me provat e shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A erdhi fundi i pandemisë? Mjeku, fundi i tetorit dhe nëntorit do të jetë prova e zjarrit. Kongresi i ringjalljes dhe fjalimi famshëm i Agollit, që Partia Demokratike ka frikë edhe ta imitojë. Nga Merobaze, botohet artikulli si po justifikon Berisha garën e pandershme të Bashës në Partinë Demokratike. Nga Iliri Zeiri, Lulzim Basha, jeta në rren dhe zëri Amerikës. Nga Eduard Zaloshnja, kufiri kritik për rotacionin, 50% pjesëmarrje. Nga Gafur Muka, dobija në Thonjza e masakrës zgjedhore. Dëshmia e rrallë nga Parisia ishte të përndjekurit, si e përshkatuan vllain tim në revoltën e Spaçit, dhe përse nuk po i gjejmë dot eshtrat edhe pas 30 vitesh. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës njihet me arsyet e shkarkimit të presidentit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt 25 prilli, Juri Kim, të hetohen krimet zgjedhore, të dënohen shkelësit. Ambasadori amerikan në Tiranë Juri Kim ka bërë dje edhe një herë thirrje për hetimin dhe ndëshkimin e krimeve zgjedhore të evidentuara të 25 prillit. Gjatë një takimi me prokurorin e përgjithshëm, ajo u shpreh mbi rëndësinë që ka institucioni hetimit në këtë proces. Deklarata e zonjës Kim vjen në një moment kur në Komisionin e Ankimimit dhe Sanksioneve dhe në Kolegjin Zgjedhor vijon gjykimi i ankimimeve nga ana e opozitës. Partia Demokratike kërkoi dje përjashtimin e 7 nga 8 antarët e kolegjit, të cilët sipas saj nuk japin garanci për shqyrtimin e çështjeve, pas rrëzimit të kërkesës për ripërsëritje zgjedhjesh në Vlorë, Berat dhe Gjirokastër. Sekretari amerikan Blinken pyetet nga kongresmeni Zeldin. Berisha non grata. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken është pyetur në Komisionin e Punëve të Jashtme për shpalljen non grata të Sali Berishës. Ka qenë kongresmeni republikan Lee Zeldin që ka kërkuar Blinkenit informacione specifike për vendimin ndaj Berishës. Dialogu, Lugina e Preshevës kërkon të marrë pjesë në bisedimet e Brukselit. Kriminaliteti, situata kritike, tre vrasjet në dy ditë që tronditën vendit. Dje në Librazhë, burri vret gruan dhe më pas vetë vritet. Edhe e djela pati dy ngjarje të rënda kriminale, një në Ksamil dhe një në Shkodër, ku dy persona u vranë me armë zjarri. Videot në TikTok, vendimi, këshilli lartë gjyqësor pezullon gjyqtaren Enkeleda Kapedani. Gjyqtari Enkeleda Kapedani pretendoi se videot nuk e kompromentonin detyrën e saj dhe kërkoi që vendimmarrja të mos ndikohej nga ethet e klikimeve. Këshilli lartë gjyqësor vendosi pezullimin nga detyra deri në përfundimin e procesit disiplinor nga Inspektorati i Lartë i Drejtësisë. Ngërsh është cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Një urim goditës është diçitura e karikaturës së radhës. Nga Artan Fuga botohet opinioni kallinj të kuputur. Nga Besnik Bakiu, heshtja e turpshme. Botimi, vëllimi me iri, gjeneza poetike e nduhet dedajt. Ekonomi, politika fiskale, zhvillimet ekonomike dhe efektet e evazionit tatimor në Shqipëri. Kosovë, pasojat e pandemisë, rriten çmimet, ulen pagat, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard qelet me titullin Kompensimi pronave. Strasburgu jam mbledh qeverisë.
rritet me 180 milion dollar fatura. 10.120 subjekte përfitojnë shtesën prej 18.2 miliard lekësh. Takimi i vëllazëror në presidencë, Meta konjufsa, Shqipëria mbështet dialogun Kosovë-Serbi, liberalizimi vizave është domosdoshmëri. Kryeparlamentari kosovar, jemi në situatë të vështirë me Serbinë, na duhet ndihma e Shqipërisë. Tjetër grua e vrarë, ishte kthyer nga Gjermania, historia tragjike Diana Vukajt që u vra nga i vllai në Shkodër. Shkruan La Repubblica, futboll, klan dhe afera, hijet shqiptare në Lacion e Tares, ish sulmuesi, asgjë nuk është e vërtetë. Kërkesa, Partia Demokratike kërkon përjashtimin e 7 gjyqtarëve të kolegjit zgjedhor, nuk garantojnë paanshmëri. Basha me demokratët e Shkodrës, ne jemi të bashkuar dhe nuk dorëzohemi, vazhdojmë betejën bashk. Unioni i Gazetarëve dhe Instituti i Studimeve Politike kërkesë Ruçit, rishiko vendimin, gazetarët të lejohen në kuvend. Videot në TikTok jep dorëheqje nën kryetarin e gjykatës në Elbasan, u bëra kokturku. Historia rënqese, si u ngrit kantieri ylli kuq me të dënuar të paaft, kryesisht pleq. Shëndet dhe estetik, patëllxhani dhe mashurkat, pse duhen konsumuar dhe sëmundjet që kurojnë? Kura naturale për rritje në dëndësisë kockave, mjalti i hirës për tensionin e lartë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Panorama Sport, Asani ngrin Partizanin, jap se nuk po firmos. Fantazisti, nuk më bindë oferte e klubit, kam disa kërkesa jashtë Shqipërisë. Mala gjithnjë më largë demave, Belica dhe Broja presin drejtuesit. Ekskluzive, largohen Kale dhe Torasa, Argentinasi, Tirana më zhgënjeu. Drejtori Lacios, investigimi rajt për Bastet, Iglitare, nuk kam asin lidhje, gati për gjyq. Vllaznia, Rinovimi, Bërderiq, klubi duhet jetë më profesionist. Mes fushori, Skënderbeu bën goditjen e parë, vjen një brazilian. Flamurtari, dorëzohet Idrizi, paguaj borxhet dhe iki pas 30 qershori. Miqësoria sot ora 20:15, Çeki Shqipëri, Reja, prisni më shumë në sulm. Leksion e goli nga Salihi, rikthehet Cikalleshi në formacion. Golead Letonis, Gjermania 7 ball, Kimish, Europiani detyrim për ne. Italia, Bonucci, na mungon një Cristiano Ronaldo, për grupi është forca jonë. Tre luanët, u gatuan shefi Spice Girls, ja sekretet e Anglisë. Spanja, Busquets rihap listat, zëvëndësi vjen nga plazhi. Mes fushori Pogba, Franca ime, si një ekip PlayStation, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.